Korça, Birra Tirana dhe Gold by Korça, tre nga markat më të njohura shqiptare, janë bashkuar në ngjarjen më të bukur verore, Unum Festival. Ky festival veror bashkon muzikën dhe shijen autentike të birrës shqiptare. Këto birra do të shoqërojnë pjesëmarrësit përgjatë netëve plot ritëm, duke ofruar freski dhe një përvojë të veçantë. Unum Festival sjell një përvojë unike muzikore ku muzika nuk ndalet për 24 orë dhe festa vazhdon pa ndërprerje. Të pranishmit shijojnë muzikë dhe birrën Korça, Tirana dhe Gold by Korça. Ata shprehen se këto shije janë përzgjedhja e tyre kryesore në këtë atmosferë e cila ndizet me shijen e vërtetë të birrës. Çok güzel. Shumë e veçantë kjo birrë. Ee, içtiğim en iyi Më biralardan. pëlqeu shumë. Çok beğendim. Shumë shije e veçantë. Arnavutluğun Shija më e mirë nga birrat shqiptare. yerel İçtiğim en güzel Është birra më unike që kam shijuar. Ee, çok güzel. Më pëlqeu shumë kjo birrë, ka aromë shumë të veçantë. Çok teşekkür ederim. I think it's very nice, yeah. It's a local beer also, of course, isn't it? It's good. It's probably the best Shumë beer I've shije e ever tasted in veçantë. my whole life. Shija më e mirë nga birrat Carlsberg shqiptare. Lager. Gëzuar me birrë Tirana. Me qindra artistë ndërkombëtar dhe mijëra vizitorë, festivali ndërton ura mes kulturave përmes muzikës elektronike dhe energjisë së pandalshme. Përveç performancave, festivali ofron një gamë të pasur aktivitetesh, duke e kthyer Unum në një përvojë shumëdimensionale. Unum Festival startoi ditën e djeshme për të vijuar deri në datën 10 qershor me muzikë, aktivitete dhe surpriza çdo ditë. Për 24 orë në 5 ditë, shoqëria e vërtetë e Unum Festival është Birra Korça, Tirana dhe Gold by Korça, shija e zjarrtë e çdo feste. Në Unum Festival, shqisat ndjejnë muzikën dhe shijen e birrës në të njëjtin ritëm.